ndryshimi i bashkimit evropian tek delegu suverenitetit e përtej kësaj gjitha këto shtete që janë në klubin e perëndimit në kryeministrit të Bashkimit të Amerikës në pjesë suverenitetit tyne e delegojnë te shtetet e Bashkimit të Amerikës se gjeopolitika udhëhiqet për shtetet e Bashkimit të Amerikës lufta që sot që përballet perëndimi me Rusinë përmes Ukrainës nuk kishme ndodhur ose kishme përfunduar ditët e para të nisjes saj, sikur mos të kishte qenë shtetja shtetit të Bashkuar të Amerikës, ndërsa pjesa tjetër e perëndimit që janë shtetet fuqishme Bashkimit Evropian, nuk është që kishin mujt me bo në isan në drejtim. Dhe në këtë rast, ekziston një frikë që një pjesë e qytetarëve të Kosovës në racion, bindje që është ndërtuar nga lëvizjeve vendosje, po i shohin partnerët tonë sikur janë pengus të synimeve tona që mundemi me imrive që është jashtëzakonisht e gabume. Në momentin, veç me paramenu një ditë, që në s'po besej që ndodhët, po ka pas në të kalumën edhe deklarimet tila, s'po tham, heç NATO jam u largu për këtujt, por veç këfori Amerikan me u largu për i bon stilit, situata që të nesër më në kish me njësë me u po nëryshe, me në edhe këta qytetarë që i përdori një narrativ. Se mund paramendohet kë skenar? Pse s'mund të paramendohet, a kem të garantu me diçka të përjetëshme me mështetjen ushtarake, sepse që mështetja ushtarake mbi gjitha është kosto e madhe, është edhe interes geostrategik, mështetë Bashkimit Amerikës. Ne kemi përvojën shumë të freskët me Afganistanin. Me një moment saktu, me një mëngjes, i pa më Afgan të ju vjerë në krahët e avionëve Amerikan për me ikë nga i venë. S'po tam që na e kemë situatën t'ilë, sigur Afganë që duhet me ikë në atë forum, po... E është në Ukrajinës kështë me që në adekuat. Po, ma shpë... Se ka pos marrëshe për sigurinë në Ukrajinës. Edhe ma... Edhe... Duhet i përshtatët ma shumë realitetit tonë, po... Po që ishtë për shtetë Bashkimit Amerikës që janë prezente këtu dhe bon stilin, mullet me ndohë, janë i president nesë, ndryshon interesi, strategia, në politikën e jashme, dhe mundohë ndryshë është në raport me Kosovën, po më që ishim duke folë për qasin e qytetarëve, sepse Egzana Zemi që u përmendu, pavarësisht që është një aktivist, sikur Egzana Zemi sot i shohim në rrjetet sociale që i reagojnë ambasadorit, nëse hen Twitter ose në Facebook, ku do që shpërndohet deklarata e ambasadorit Amerikan, po edhe media që shpërndohet, ka një mos të madhët njerëzve që drejtohen me një arogans t'il që i Bashkimit Amerikës dhe në një thët që nuk ka një frym anti-amerikanë, por nuk është në mas të madhës a që Amerikanët me pat pa mundshme me operu me Kosovën. Përveç tjera është edhe Europa është një ambient tjetër krasu me pjesën e... Profesor, si ndikon prishja raporteve mes Kosovës dhe aleatëve të sojnë avancimin e proceseve të tjera të rëndësishme për shtetin e Kosovës? Po, që është e vërtejta me që ta studio që gjitha sukseset e Kosovës janë në aleatë me bashkësin dërkomtare, duke të duar për i qëllimit dhe vendit e tutje. Por e është mëse vërtejt që këtë raporte nuk varën nga një qeveri, asë nga qeveria kurti, edhe asë nuk e varën nga qeverit e me eshme, edhe asë nuk do të varën nga qeverit e eshme, sepse partneritetit është shumë ma strategjik, veç ma së fushën e sigurist. Edhe diktarota ambasadurët besojt do të parë në një vizën tjetër, që në delit...